dhe në një bisedë përpara se fillonte protesta, një ndër pyetjet që më bëri në diskutim ishte që ore Shqipëria sa është numri i popullsisë banorëve dhe ti kam shpjeguar që në deri në vitin 90 ne ishim 4 milion. Tani jemi 9-2 milion dhe pritet që të zbresim në 1 milion. Nuk është nuk ka mundësi thonë, nuk është e vërtetë. Pra, dhe nuk është se ka informacione kaq të sakta për Shqipërinë. Ose rasti tjetër, ishte për sa përket Sky, televizori Sky, telefonat Sky dhe Enerchat në një kohë që dhe ka thyer policia franceze, holandeze dhe belge të cilët kanë komunikuar dhe që kanë bërë gjithë Europën të vinë në dispozicion të organeve drejtësisë. Dhe kur i shpjegoi një deputeti, kur i shpjegon parlamentarëve europian që ministra, kryetar bashkie, deputet apo prokuror apo gjyqtar kanë mbajtur telefonat të i kriptuar të këtij programi, është e pamundur, është e pabesueshme nga ana tyre, është e pashpjegueshme të si mund të ndodhi kjo. Në një kohë që ne kemi shpjeguar shumë saktë që politikanë apo njerëz të tjerë të nivele të larta i përdorin këto telefona për të lidhur me banda kriminale, për të kryer vepra korrupsion apo vepra kriminale. E kupton se çfarë realiteti të cilët tonë nuk e dinin dhe që u njohën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj është njohur edhe për hapësirën e opozitës. Në një moment një shpjegim tjetër ka qenë për sa i përket vendimit gjykatës kryesuese, është e pashpjegueshme, është e pamundur, e pakonceptueshme nga ndërmëtarët që vendimi i gjykatës kryesuese të mos zbatohen nga parlamenti i Shqipërisë apo nga institucionet të cilët duhet të zbatojnë. Pra, shumë gjëra të tjera të cilët ato nuk kanë patur këtë informacion. Pra, po ju them që ky informim ishte shumë i rëndësishëm dhe do duhet që nga ana e opozitës dhe veçanërisht në përgjithësi dhe në Partinë Demokratike veçanërisht tu që pa tjetër të intensifikojnë takimet me ndërkombëtarët dhe institucionet ndërkombëtare dhe për fat mirë edhe rikthimi me të drejtat të plota Partisë Demokratike në familjen e Partive Popullore Europiane do bëjë të mundur që të kemi kontakte me të mëdha dhe për të informuar për realitetin që është në Shqipëri. Po, dhe pra, ju thjesht le të themi çfarë feedback u morët zoti Sula? Dakor, i that shqetësimet tuaja, i përmendët edhe këtu, mund të kenë qenë edhe më shumë se kaq. Si u shprehen eurodeputetët? Bruna, këtë një parasysh, anë do t'jemi shumë se qëtë me ju dhe gjithë të lektikur të lektikur të nuk kështë sepse në moment ndërkombëtarët japin opinionin bajshnime, shënojnë, dëgjojnë, i bresojnë marrjen dhe informacionet e tjera, dhe pastaj ka, por, ka rëndësi shumë informacionit të cilët morën nga goja e përvajsive, nga goja e deputetve, nga ideja dhe cilët ato t'i verifikoj shumë letësisht, dhe kjo është shumë rëndësishme. Deri tani ka patur kontakte vetëm me institucionet qeveritare apo me mesqytarët të shtetit të cilët kanë paraqitur thua si Shqipëria është një normalitet shumë i mirë në demokraci. Po të heqësh një paralele midis Parlamentit Europian dhe Parlamentit Shqiptar dhe të drejtat të cilët të respektohen, thash apo një zilliku që kishin policia e Strasburgut aty me mesjet, me qasin, me deputetët apo me parlamentarët të cilët tregoj një zhendik, një pa arogancë, një kohë që këtu shikoj që arroganca këtu është ekstreme, me njërës si përdoret. Po, dhe tashme që i informuat, qëfar prisni që të ndodhë, zoti Sula? Unë ju thash, Bruna, që ka shumë rënsi që këto takimet do të intensifikohet, këto informacionet do të duhet pa tjetër dhe të vijet materiale në dispozicion. Kjo nuk zgjidhet asme një orë, asme një dit, asme një javë. Do duhet që në ditë në vazhdim, pa diskutim në javë në vazhdim, sepse mos harroj që do një periudhë kohë të ambientohen, apo të verifikohen, apo të kenë një qasje ndryshe pastaj dhe për, sepse të jeni sigurt që ndërkombëtarët nuk e japin për një moment në datë orë edhe gjithçka edhe feedbackun e tyre që t'jemi qartë për realitetin. Edhe kjo është po rëndësishme, është rruga për mua, është një rrugë me rëndësishme që ka nisur edhe që duhet vlerësuar maksimalisht edhe në vazhdimsi. Por unë po them jam i surprizuar dhe i kënaqur jashtëzakonisht që për herë të parë, mos kaq kohë sepse kemi parasysh që 3 vjet ka qenë në terr informativ ndërkombëtarët në kontaktet me opozitën. Kjo ka qenë realitet i vërtet për shkak të problemeve të mëdha që ka pas vetë Partia Demokratike në mbrëmje të opozitës. A ka munguar deri tani mbështetja e ndërkombëtarëve për opozitën dhe shpresoni që në vazhdim ajo të ndryshojë? Bruna, do të themi të qartë. Edhe për shkak gabimeve tona, edhe për shkak problemeve tona, keni parasysh që ndërkombëtarët nuk i majnë sy dhe veshët vetëm tek Shqipëria, apo jo tek Partia Demokratike ka opozita. Po. Që t'jemi qartë.
Atëherë që kjo ka munguar dhe kjo është për shkak të vullnetit, të dobët, a problemet të cilën e kemi pas si opozit, por edhe të shfrytëzimit të kësaj situate nga ana e moderatëve, zotë Rama, të cilët e ka pasur fushën e lirë, ka lutur si ka dashur qefi dhe e ka paraqitur të thotë se këtu është jeton në një realitet dhe një kopshtë me trëndafila. Është ajo e famshme shprehje që përdorin italianët, që po të hapësh kapanxhën një varri se si Çipria që ishte para vitit 90, plaste aroma e keqeve dhe kundërbonte erë të keqe dhe kështu është realiteti i Çiprisë. Dhe pra ne do duhet që ne gjithë të shfrytëzojmë të gjithë hapësirat pa deformuar asgjë, nga realiteti, nga vërteta, dhe pa përdorur këtë për interes të opozitës në kuptimin politikisht ekstremisht, absolutisht, por të vërtetën kjo është shumë e rëndësishme dhe un besoj që në javë dhe në muaj të vazhdim do kemi rezultate konkrete pozitive, sepse po shikosh edhe zoti Rama dhe majoranca ndjen ciklet sepse ka patur fushën e lirë dhe e ka patur ka bërë si ka dash shefi deri tani dhe po shikosh nëse në vitin 2005-2013 edhe në rastin e antarësimit NATO apo në të gjithë komunikimin që kishte politika e Shqipërisë kishte prezant edhe përfaqësues opozita dhe në një kohë që zoti Rama dhe partia Socialiste Majorancë nuk ka marr asnjë përfaqësues nga opozita në asnjë vend në asnjë moment, sepse nuk do të ketë zër të opozitës në pranishëm. Zoti Sula, ajo çfarë ra në sy në këtë fushatë ose protest para Parlamentit Evropian ishin dhe pankartat tuaja. Pothuajse secili prej jush kishte nga një pankartë në dorë, ishte dhe flamuri kombëtar, pankarta për zotin Berisha, për zotin Saljani, por mungoi për zotin Meta. I arrestuar në fillim të kësa jave. Përse? Ani, nuk kam pse, nuk kuptimin, as kem as një loj droje, apo sindrome, apo as i tjetër, por kiprasish, me një dit, me dy dit, gjërat si kam precipituar dhe do të rëgojmë shumë të kujdeshëm dhe unë për vete po e deleroj publikisht nuk bëhë mbëroj absolutisht as një loj për as një politikan, për as një person kushdo qoftë, por mua më shetson mënyra se si ndodhi ngjarja e arrestimit të ish se ka shumë vlerë, jo Ilir Meta, jo shtetësi Ilir Meta, kemi qartë, jo kryetari i partisë Lirisë, presidenti i partisë Lirisë, por mjafton të keni gjuar, nëse a keni marrë vesh, të një prononcimi të ish kryeministit Matteo Renzi të Italisë, i cili edhe imagjinoni edhe çfarë ndodh për një ish president, për një ish kryeministër, për një ish kryeparlamentar, çfarë sjellje, çfarë dhune, çfarë nuk e di arrogancë që përdor policia shqiptare në një kohë që çfarë mund të ndodhi një personi, një emigranti, të cilët do trajtojnë në kampin e Shëngjinit, në gjatër ku është. A kupton tash, ne bëmi objekt i mediave ndërkombëtare, bëmi objekt të personaliteteve ndërkombëtare.